27 vende antare të bashkimit e Evropian vendosën masa ndërshkuese ndaj Kosovës për shkak të tensioneve në veri para më shumë se një muaji. Këto masa vazhdojnë të jenë në fuqi pavarësisht se qeveria Kosovës ka larguar 50% të policisë në dhe rrëth ndërtesave komunale. Për largimi këtyre masave, sikur se vendosja tyre kërkon konsensusin e vendeve antare. Me gjitha të politologa, Albinot Maloku thot se heqja masave ndushkuese ndaj Kosovës nuk mund të blokohet nga shtetet antare të BE-s edhe nëse ndonjëri prej tyre voton kundur. Jo, për faktin që shtetet specifikisht që janë, nuk është që kanë një ndërlidhje të drejtë për drejtë, së mos të refuzuese të Kosovës me masa nuk janë vendosi pasu e vullneti tyre individuar që shtete, mirë po si ndihmejës bashkimit Evropian për të arritë qëllimet në çështjen e dialogut. Dhe për pasoj nuk shapra, nuk është e ngjajshme sikur kishim qenë rasti me çështjen e liberalizimit vizave ose antarësimin e Kosovës në bashkimin Evropian. Njohësit e çështjeve politike në vend deklarojnë se Serbia po përkthehet nga bashkimi Evropian, ndonse Kosova me veprime konkrete po ndihmon në depërshkallëzimin e situatës në katër komunat veriore. Në radhë parë duhet të hiqen masa sepse Kosovës po imponohen kushte, masa, sankcione dhe primat ndryshmeve dhe në fakt asni beneficion në kuptim të përmbushjes e obligimeve që ka bashkimi Europian në këtë proces të dialogut ndaj Kosovës, nërkohë që Serbia po favorizohet dhe nuk po preket në asni pikpamje dhe me asni e kusht. Ndërkohë zëdhënësi BE-s Peter Stano 4 ditë më parë duke konfirmuar pranimin e letrës të 50 ligjmënësve Evropian dhe Amerikan, ku është bërë thirrje SBA-s, BE-s dhe Britanisë madhe që të ndryshojnë qasje karshi Serbisë, në mes tjera shka thënë se politika jashtme BE-s formohet nga unanimiteti i 27 vendeve antare.